Përshëndetje të nderuar teleshikues të ITV dhe ATV Chicago në Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Bashku, do të jemi në këtë edicion informativ javor. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka reaguar pas deklaratës së kryeministrit Edi Rama lidhur me protestën e organizuar dje nga opozita, teksa tha se shteti nuk përkulet nga dhuna dhe vandalizmi. Bardhi e cilëson Ramën si një kryeministër i skaduar dhe e akuzon për mbrojtje të korrupsionit dhe lidhje me kartelët e drogës. Gjatë qëndrimit të saj në Stamboll, në kuadër të platformës për paqe në Ballkan me ministrat e jashtëm të rajonit, ministrja për Europën dhe punët e jashtme, Elisa Spiropali, u takua me presidentin e Republikës së Turqisë, Recep Tayyip Erdogan. Spiropali thekson se gjatë takimit i shpreha presidentit mirënjohjen për rolin aktiv dhe të qëndrueshëm të Turqisë në mbështetje të paqes, sigurisë dhe ekuilibrave strategjik në Ballkanin Perëndimor. Në podcastin Flasim, Edi Rama është ndalur te 21 janari duke e cilësuar si një krim shtetëror që mbetet ende një plagë e hapur për familjarët e viktimave dhe për moralin e drejtësisë në Shqipëri. Kryeministri u bëri thirrje institucioneve të drejtësisë, veçanërisht SPAK-ut, që të veprojnë dhe të zbardhin plotësisht ngjarjen, duke nënvizuar se krimet shtetërore mund të vënojnë në ndëshkim, por nuk harrohen kurrë. Për të paraprirë efektin bumerang të fluksit të turistëve, vite më parë, qeveria i ndryshoi pritshmëritë e turizmit nga sasia në cilësi. Dhe kështu rezulton dhe në raportet e Instat për 2025, teksa rritja e numrit të turistëve ishte e lehtë, ndërsa më e ulët se në vitin 2023. Rreth 12.5 milion të huaj e vizituan vendin një vit më parë, 6.6% më shumë se në vitin 2024. Me një gjeografi të përqendruar kryesisht nga rajoni dhe Europa jugore, Shqipërinë e vizituan më shumë shqiptar të Kosovës, italian, gjerman, nga Mbretëria e Bashkuar, Franca e tjerë. Për të gjithë qytetarët të cilët i drejtohen institucioneve të mikrofinancës për kredi konsumatore, një lehtësim vjen nga Banka e Shqipërisë. Normat maksimale të interesit do të ulen duke prekur më së shumti vlerat deri në 200.000 lekë të huave. Ndryshimet e fundit prekin njësër vlerash. Për kredit konsumatore deri në 200.000 lekë, interesi maksimal do të jetë afro 54.8% nga 62.2% që ishte. Për 200 deri në 600.000 lekë është 35.4% nga 35.2% që ishte deri në fund të janarit. Në rënje janë dhe interesat për shumat nga mbi 600.000 lekë deri në 2 milion lekë, interesat do të jenë 14.7%. Në kuadër të 100 vjetorit, Banka e Shqipërisë çeli ekspozitën para RFN si pjesë e historisë dhe rrugëtimit të monedhës shqiptare në një shekull. Përmes dokumenteve arkivore, objektivave, imazheve dhe rrëfimeve, ekspozita ofron një pasqyrë të plotë të zhvillimeve monetare dhe ekonomike të vendit. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, ka thënë të dielën se një takim mes anëtarëve të Parlamentit Evropian dhe kundërshtarëve të tij politik në vend gjatë një vizite në Beograd ishte më qesheraku në botë. Vučić theksoi për TV Prva se i vjen shumë keq për njerëzit që u kushtuan kaq shumë vëmendje atyre që erdhën. Gjykata themelore e Prizrenit ka urdhëruar një muaj paraburgim për 23 të dyshuar lidhur me dyshimet për manipulim të votave të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të dhjetorit. Ata dyshohen për një sër veprash penale lidhur me zgjedhjet e 28 dhjetorit, përfshirë veprën penale kundër të drejtës së votimit, kanosjen, marrjen e rishfetit dhe dhënien e rishfetit, tha gjykata në një njoftim të dielën. Kryenegociatori i Kosovës, Besnik Bislimi, tha se është arritur pajtim me Serbinë për funksionalizimin e Komisionit të Përbashkët për zbatimin e marrëveshjes për personat e zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Pas raundit të ri të dialogut në Bruksel, Bislimi deklaroi se tani mbetet që përfaqësuesit e delegacioneve të Kosovës dhe Serbisë të takohen në javët në vijim dhe të përcaktojnë prioritetet e para për punën e Komisionit të Përbashkët.
Protestat të mëdha janë përhapur në 10 qytete të Shteteve të Bashkuara pasi Alex Preti, 37 vjeç, u qellua për vdekje nga agent federal. Demonstratat shpërthyen një ditë pas një marshimi masiv kundër Agjencisë së Emigracionit dhe Doganave në Minneapolis dhe ushtrinë në New York, Washington DC, San Francisco, Boston, Los Angeles, pavarësisht temperaturave ekstreme. Mira persona dolën në rrugë duke kërkuar drejtësi për Pretin dhe ndalimin e operacioneve të ICE. Kremlini ka shpërsuar sërish tonë ndaj Ukrainës dhe presidentit Vladimir Zelenski, duke akuzuar Kievin për mungesë mirënjohje ndaj aleatëve perëndimor. Zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, deklaroi se Ukraina është e gatshme të kafshojë dorën që ushqen, duke ju referuar kritikave të bëra nga Zelenski ndaj Bashkimit Evropian gjatë fjalimit të tij në Forumin Ekonomik Botëror në Davos. Java do të karakterizohet nga mod kryesisht i paqëndrueshëm, me rreshje shiu të herpasershme në pjesën më të madhe të territorit. Temperaturat do të mbeten relativisht të buta për këtë periudhë dimërore, duke u regjistruar mbi vlerat mesatare të muajit janar. Nuk priten episode acari të fortë, ndërsa në zonat e ulta nuk parashikohet borë. Rreshtet e dëborës do të jenë të pranishme vetëm në zonat malore dhe në lartësi të mëdha. Në fundjavë parashikohen kthjellime të herpasershme të ndërthurura me vranësira. Megjithatë, moti do të vijojë të mbetet i butë dhe i paqëndrueshëm. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion javor. Së bashku do të shihemi edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.